Eksplozivi me të cilin do të realizoj atentatin dhe biznesmenit pirobare do të lidhe me serbatorin automjeti që punonte me benzin. Shpërthimi eksplozivi do të shkakton të shpërthimin e serbatorit dhe përfshirjen e automjetit nga flakët. Dëshmia trondit se është pjesë e deklarimeve të vrasësit me pages Julian Sinanaj, që tashmë ka marrë statusin e të penduarit të drejtësis. Vrasja e pirobares ishte planifikuar të krye në 25 janar dhe u parandalua fal arestimit të Sinanajt nga policia. Për atentatin është arrestuar me akuzën e porositësit biznesmeni gazit Ilir Karçini, si dhe ndërmjetësi Andon Mëhillaj, dhe është në kërkim kushëriri i tij Genisi. Sinanaj në dëshminë e tij ka shtuar se nuk ka mundur të organizojë një skem të tillë ekzekutimi, ndaj ka porositur një automjet tip Fiat të blerë për 850 euro nga Ndriçim Gjokona, i arrestuar tashmë dhe me status bashkëpunëtori, si dhe ka blerë një pistolet në Shkodër. Në dëshmi konfirmohen autorësitë në vrasjen e peshkatarit Sokol Veizaj për konflikt pronash, vrasjen e biznesmenit Agron Çela për pazaret e drogës, vendosja e eksplozivit në banesën e zyrtarit të Partisë Demokratike në Vlorë Ardian Kollozi, si dhe përgatitja e eksplozivit C4 të vendosur në automjetin e prefektit të Vlorës Besnik Dervishi, ngjarje për të cilën është arrestuar si porositës Marion Mitro.